familjet shqiptare po përbalen me një rritje të mëtejshme të, të qmimeve në treg, edhe këtë filim viti. Instituti Statistikave raporton se gjatë muajt janar, inflacioni që ndrojnë në nivelin e 3.7% rekord për dekadën. Ushimet që zënë gjusmën e shpenzimeve në bugjetet familjare, u dhoqën rritje në qmimeve, duke u rritur me 7.2% krasuar me janarin e kaluar. Si pas trektarve, kras malrave që vinë nga importi, rritje ka dhe për produktet vendase. Përimet gjitha, domate, kastraveca, brokull, kungull, speca, nga një mi lek për kilet vjetra kanë qëku më shtrejt. Me këta qmime, ku di mojnë lek ata? Ska, si dilet. Pak korisi dhe sheqeri më shumë. Sa është rritja? Më të cëmë ke 10% që? Jo, jo ti më porti shtrejta, pa dhe venda se në lullë e brokulli tani ka konë, 2.000 lek, 2.500 në shumit, spinaki, salatavajti 3.000 lek, salatavajti 3.000 lek, salatavajti spinaki, shtrejnë të janë nërmë. Një familje i nevojitën me satarisht 3.000 lek më shumë në muaj për të përbalua rritjen e qmimeve. Shtrejntimi është më indjeshëm tek familjet me më pak të ardhura, që shpenzojnë më shumë për ushqime. Në këto kushte, qytetarët shprehen se jetesa po bëhet e pa përbalueshme. Më shumë po ngrijen të qmime. Cilat produkte në të shtrejnë? Kastravecat ka ngellë për vitri që ishin 3.000 lek, aty janë akoma 2.500-3.000 kile kastravecit. Perimet frutat, vajrat, mjeli dhe buka janë produktet ushqimore me rritjen më të fortë. Ndërsa muajt e fundit, kjo shtrejntim po transferohet edhe të këmishi, qumshti dhe nën produktet, paralelisht shtrejntimi standartit e jetesës, po ndijet edhe të karburantet dhe shërbimet.